dem plut pe tur, nga purat dhe motorët, ati fry më ndesh më morët. Ati fry më ndesh më morët. Një dhe ajri e dhe teki, i da shpirë të si planeti, dhe në tyrën si të më qëmëri, dhe të shkuën suri firë në vjetë. Një dhe rritër që në rritër, e da shuri më shumë se vete, një dhe krejt e frisin të më tonë, atë në përsim dhe e të tjetën. Me plakët, më deformuat, familin, bashka të ruat. Albësira edhe ferra, qëfar s'kam farë dhe qëfar s'kam grënë, me këto dhe me korajnë. Jo me s'gjatët, jo me shkatëruat, jo për mua fare nuk nënduat, dhe tani me hira me pahirë, unë për ju s'do kemë më shirë. Nga kjo lule ka që vogël, ta një është bërt merë. We know I get, I wanna we do. Edhe unë e kam dhënë këto dhëzë pëmën dhe më vjen kjo së njërë dhe të kam bërë kësë. Kushti kre flokët ty, ma më shytë? Ti e pëmën më e madhe në botë. Kjo është lule, së shpëmë. Pema më e madhe në botë gjendet në Kaliforni dhe është 83.8 metra e lartë. Quhet sekuela gjigante dhe është 1700 vjeç. Babi im po doje sharron ato pemën më të madhe në botë. E pse se pretaj pra? Po s'na punon sharra me korrent, se s'kemi drita. Gualba, që na ke sjell ashtu më? Aty brënda janë kujtimet e prindërve tanë. Zeherri, deshje të najmerte, sepse njerëzit pa kujtime nuk din as se kush janë dhe as se çfarë do të bëjnë. Por kjo pjalca nuk e laqajt në emerte. Aty janë edhe këngët e prindërve tanë kur kanë qenë të vegjël? Po. Babi jem sot që këto këngë këndoheshin në festivalet e atërshme dhe se të bënin qirëshe me muzikën edhe qaje me tekstin. Po si kur ti futim laboratorin në stacionit tonë, a i do t'i kthej njërit me moderne. Shumë mirë. Oj, nëne, qëfar mrekulie. Kujtimet e prindërve tanë, po gatuhen kolazh. Shok dhe shoqe, mirë se vini në Radio Posta 60. Fire!
Na falni për këtë bashkëllok muzikor, por disa këngëve muzika ju tret në vite. Por ne i këndojmë si goj dhëna melodike. Ja me filatori, bapët një shtetori, wow. E dërgoj një ara, uh-huh. Që të rritë të fara, wow. Katjush ka dhe mos, paria në Tiran, për socializmi në kasut jam. Wow. O kamarjer, o gjati kamarjer, dy limonata me shëqer, lutën vetëm një minut, sa tia për shoku një shuru. Kemi shkollon me të kjasa, kemi sharon me pretrasa, kemi kuron me pjek buke. Ata që prindrit tan e quani Radio Posta, ne do t'a quajmë rubrika Radio Emaili. Mimi, mund të lidheni me çdo person në botë për me zetëm 6 personash të ndërmjetëm. Ja do të shkuash një shok të ushtris. Po, s'kam mërë akoma ushtrin. O, bobo. Mos lijet dhum. Kalamaja, zjoni. Është kohë festivali të ëndrave në stacionin tonë. Zgjohuni! Gati Kalamaja, do të fluturoj me Shqipëri me kryp mjalzën. Edhe babin, dy të fluturoj. E pse s'fluturon ai, pra? Po, s'ka komër burrecën gjithë ditën.
bëja me dorë? Çfarë po thua mi? Po unë bëja me dorë. Po çfarë bëj si VIP? Unë bëj si VIP. Mos bëj si e çuditur. Unë bëj si VIP. Ti ke nevojë për edukim shkencor. Ua mami, ti dorë dëllit mi. Unë dorë dëllit shkencore pra. Unë dorë dëllit. Ai nuk e vesh atë mi. Pra të çuditur. Më falë edhe ti. Më falë gjerë si që i gjuhet a me shpu. Po që fa jo të duke si kur ta bërë me sërë? Ise më thalë gëdhë më thë që nuk e si pëtoj do. Më thalë, më thalë, më thalë. Më falë babi që të spionova të mami. Që shave me lafe turpi qeverin. Më falë. Më falë, zyshës biologjisë, që theva në laborator atë kavanozin ku ishtë ajo ardhuse e balsamosur. Më falë, mësuesit fizikës, që atë ardhucen e balsamosur, ja futa të kësanduiti që janë ngrinë drekë. Më falë. Ndërsa unë i kërkoj të falë motrës, që a hapa ditarin paleja, sidomos ke faqa 26. Atë ditë që ajo i tha mamit që do të shite koncertin me Luna Bullafishen, që motra ime e quan Lopet Smundur, ajo nuk bajti atje, ajo shkri për takimin e saj të parë mundial të vitit të 4. Motra ime do shëputhin e parë ta ketë me atë, para sa i të martohet me një tjetër. Se ka dëgjuar babin që i thoshte në shokut të ti, që femra e parë që ka puthur, është ajo që ka dashuruar gjithë jetën, dhe ishte martuar para 2 vjetësh. Më falni që flas ka shumë. Desharova, motra, më falë që ta lexova ditarin edhe në sy të katër tezeve. Më falni dhe mua, që ju kam mërzitur me gjitha ato informacionet shkencore. Jo për gjë po, si kam thonë kur dy herë njësoj. Ishte botimi 76-ës. Më falni, i 67-ës. Të më falin, Redon Makashi dhe Alban Skënderaj. Më falë. Edhe Sinan Hoxha, edhe ti Cilieta, më falin që u më shumë se juve, duaj Eminemin.